Unë jam lindur për të fluturuar e për të shkuar shumë lart. Me ato flatrat që s'mi sheh kush, që vetë vetës janë dje në supe. Kam nisur të fluturoj tani më, atë ditë që pata shpirtin e thyër. E prej dhimbjes as hapa nuk mund të hidhja dot. Ah, tani as kush më ndal dot. Nga fluturimi që kam nisur. Se nuk thyhen gjërat që si sheh, e bota nuk mi sheh flatrat. Veç unë ndjej peshën e tyre në supe, dhe shoh teksa i largohem tokës. E qiellin filloi e prek me majën e gishtave. Lehtasi si për të kuptuar se nisa të fluturojë.